Phoenix Factor! Atëherë, un jam Dorit Laçi, 15 vjeç nga Bulqiza. Përshëndetje Bulqiza. Po ashtu më lini të përshëndes edhe shkollën time, Gjimnazi Qemal Stafa. Faleminderit. Po shikoj me gjithë të protagonistën vazhdo tani këto. Ça do nga neve, na impresiono. On another love, oh my tears have been used up. On another love, oh my tears have been used up. On another love, oh my tears have been used up. Do kisha dashur shumë atë emocione, do kisha me një këngë të tillë, do kisha dashur një të më dridhej trupi, do kisha dashur të kisha mornica dhe nuk i kisha. Tani nuk di, ju lutem më justifikoni, më thoni diçka ju e kam gabim unë apo jo. Doert, më pëlqen shumë që kishe facial expressions të kohën dhe interpretoje çdo fjalë. Por Doert, ti je i vogël në mosh. X Factorin do bëjmë dhe sezonin tjetër dhe ne të presim me shumë dashuri. Nuk është e vërtet që s'pate emocion ti. Ti pate... S'është e vërtet. Jo vetëm aq, po ti e këndove këngën. Dhe deri tani, je i vetmi që e ke kënduar këngën. E di pse do t'japun ty një po, se e di shumë mirë që a do ndodhë me ty mbas 7 vjetësh. Që si ju Lili Manit, ja, po më duket më të kam thënë që një gjam pak. Po. Kësha shpesuar shumë që ti do merje pot që i duheshin Bulqizës për të ndira të krenarin që i bje, kushe di sa rallë rasti që ta jetoj. Po ti ke bërë një hap shumë të madhë, edhe je gjithsesi krenaria e Bulqizës. Prindri ti ke këtu krenar për ty, unë këtu kam të rëtrokitur gjithë kohës, ma angë, prisja pot, je fitus gjithsesi, bravo që provove, bravo që guxove. Faleminderit.